Përshëndetje. Përmbajtja e videos që do prezantojmë ka të bëjmë me fushën e kirurgjisë orale, ku do prezantojmë një teknikë për heqjen e 48-s. Ka të bëjmë me dhëmbët të impaktuar, ku çelësi i suksesit të punës është diagnostifikimi i sakt i rastit. Përpara çdo ndërhyrje kirurgjikale, fillimisht duhet bëhet analiza e rastit dhe njerit pacienti duhet jetë informuar për çdo veprim të mjekut që do bëj. Dhe normalisht kemi bërë grafi retroalveolare për të përcaktuar pozitën e dhëmbit. Fatmirësisht pas bërjes së grafisë retroalveolare rezultuam me një impaksion vertikal, gjë që na bën më të lehtë edhe vetë ndërhyrjen. Duhet të kushtojmë një vëmendje të veçantë raportit të nervit të mandibular, posaçërisht mos të bëjmë ndonjë lëndim të 47-s gjatë ndërhyrjes që do bëjmë. Në këtë rast, për shkak të pozitës së mirë të dhëmbit të impaktuar, incizioni do bëhet pa krah lehtësues, pra do krijojmë një lembo zarf. Duhet kemi shumë kujdes të kë pjesa linguale që mos bëjmë farë prerje ose laqerim të nervit lingual, edhe gjatë ekartimit, mirë po edhe gjatë përdorimit të bystrisë. Në këtë rast jemi duke bërë çkolitjen e lembos dhe hapjen njëkohësisht ekartimin. Ja po shohim edhe pjesën e korores së dhëmbit të impaktuar. Dhe me një freskë kirurgjikale rënd kuptohet nga fizidispenxheri që duhet liroj gjatë gjithë kohës treti fiziologjike. Fillojmë të krijojmë dritaren kockore. Duke liruar gjithmonë murin distal tek dhëmbi i impaktuar dhe rreth kurorës. Nikosisht duhet të krijojmë edhe vend të përshtatshëm për vendosjen e elevatorit. Tani pra me elevator të drejtë fillojmë lëvizjen e dhëmbit të impaktuar. Gjithmonë duhet të kemi kujdes gjatë lëvizjes me elevator mos krijojmë forca të mëdha për shkak se mund të shkaktojmë ndonjë frakturë të mundshëm të trupit të mandibulës. Dhe ja tani pra duke e lutur nga dalë gandalë me levizet e vogla, nëzorim nga alveola. Ky është dhëmbi impaktuar. Dhe në këtë rast bëjmë qepjen e lembës. Qepjen këtë rast realizohet në suturat të ndërprera, pa i bërë ndonjë presion të madh dhe lembës, për shkak se duhet të krijojmë një mundësi për drenim sa më të mirë të plagës, që të evitojmë sadopak edemin e mundshëm që mund të vinë mbas gjendjes postoperative.